Në lërësin e një të Kodrëvillës është një rrugë që të shpije në pike në vrojtimit më piktoresk të qytetit të Durësit. Kula kështilës është një pike preferuar në kohra dhe e fiksuar si e til nga dhjetër dhe huaj, ose dhe ushtarak që kanë shërbyrë në Durës në vitet e para të shekullu të kaluar. Për fat të keqë, rruga e sot me që të shpije atje është një rrugë që karasot në base me rrugët e fshatrave edhepse jo kalon në një zonë të veçantë për vlerët që ka për dursin. Si të të ku mund të ndjekësh një fush pamje të qytetit bregdetar si të rrallë në një vend tjetër në vendin tonë. Ajo kalon dhe afër ujësijet si qytetit, të nërtuar që në vitet 30, ose si vendit til, duhet të trajtoj si një zone pasër dhe regullt me parametrat të larta higjeno sanitarë, duke pasur parasysh rëndësin e higjene që kërkohet për rëdhvendëve të shpërndari së ujtë, këti burimi e dhenës për qytetin. Vlerët e zonës janë fiksuar në foto të vjetra nga specialistë që dinin të vlerësonin resurset turistike të një zone të caktuar, por në këtë rast kulla merr dhe vlera historike që duhet të kishin dalë në pa dhe të mos mbeteshin peng i një rrugë të përbaltur edhe në ditët e verës. Një foto e bërë nga ushtarakët austriak në vitin 1914, në arisil dhe vëmën dhe këtë zonë dhe këtë rrugë, e cile për fadin e tyru të keqë, nga sa shihet kur bërë në krasimit të aktualitetit të trishtuar të saj matë të vjetër, duke se ka qenë më mirë para 100 viteve. Ta shme zona që tilë, por mirëmajtja matja atyre gjera që në atakojnë dhe që i kemi në dorë si të një qyteti me vlerë Europiana si dursi, du të prokupojnë një qdo zyrtartë të bashkisë dhe të shtetit për ta mirëmajtur që ti shërbesa më mirë për ditë shmerisit sore të banorve dhe turizmit, i cili promovohet me shpenzimit të mëdha monetare, por anashkallohet dhe metët në klasit të thuash për pafsi. Kjo foto e dikurushme është një akus për këdo, për këtë mos kujdesi që vjetër e sot, dhe qëshme e drejta nuk ka faj pasyra së është e shtërën për fytyra.